këtë recetë, për këtë recetë çfarë kam diçka mangu tu? Po po, patjetër që pas kam mangut. Kemi një recetë tjetër dhe kjo hyn te recetat e shpejta. Miki, pastaj të lutem shumë dua edhe pak ujë. Edhe pak ujë dhe kaq asgjë. Pra çfarë më duhet për këtë recetë? Që ka një shije, kja u len gojën shumë të ëmbël. Po. Do kërkoni patjetër, patjetër ta. Ne që ta ulim pak këtë. Kamorizin. Tu kam orizën, se kam dhe një recetë tjetër që mua më duhet si oriz. Po ja që ulja pak ja ul e fik fare biles dhe sa do më duhet mua, zbutja do t'i të bërë. Pra, çfarë më duhet? Më duhet qepa, hudra normalisht, dhe unë hudrën e kam vendosur pluhur, gjingjeri, kripa, piperi, speci djeks, karota që unë e kam bashkuar bashk me bimët aromatike, një dorë spinaq, në basë të dëshirës unë kam vendosur dhe një dorë bizele, nëse dëshirone ju, po nëse nuk doni, përsëri nuk ka shumë rëndësi. Dhe çfarë? Duhet lule lakra dhe brokoli që unë 5-6 boce që unë i kam të ngrira. Çfarë? Ja makaronat, makaronat noodles. Ka një shije shumë të veçantë. Zjenë shpejt, vetëm asë nuk zjenë, thjesht zbuten. Vetëm zbuten, vetëm zbuten. Dhe çfarë, vazhdimisht shkel në traditë. Por ja që, e largoj sepse mos bëhet... Mos nxehet më tepër se ç'duhet të vaj. Mos nxehet më tepër, dhe ja, unë do të ashtoj sërish me vaj, janë disa makarona që këto nuk duan gjalpë. Nuk duan gjalpë, thjesht duan vetëm qepën. Direkt, gjingjerin, një kosisht, dhe të pluhrin që unë i shtova. Niki, të lutem shumë, dua pa tjetër ujn. Ujn pa tjetër, të një të sjelun. Pra, kam sojën. Sojën dhe specin djekës që japin atë shien e veçant. E shtojmë të dyre? Jo, lërati, lërati. A, bravo. Lërati. Do t'i ullë në zetsin. Por, shfarë. Aziatikët gjithmonë për çfarë shquhen? Shquhen për orizin. Ja që ashtoj... Bëjmë ato lidhjen organike tani, lëngu të orizit. Ja që ashtoj këtu. Nëse mua më ranë disa kokra oriz, nuk më përbën asë një loj problemi. Unë them ta konkretizojmë pak recetën, që të tregojmë produktet. I thash produktet. Jo, produktet në ekran, dhe sa ko zjen pjesa që hove, supë me perime dhe noodlesa. Besoj se të rindë, që janë pushim, dhe të kërkojmë pa tjetër mamave të tyre për t'ja u përgatitur, një lukë supe qep të grirë, prak, një qep e vogël, një thelpi hudër, gjysëm lukë e qaj, gjingjer e freskët e grirë, 3-4 boqe brokoli të vogla, 3-4 boqe lule lakër, një dorë spinaq dhe një karot e prerë në shkopin të vejgjel, kështu. Në zhulien, për zhulien. Vaj ulliri, soja, 200 gram noodlesa, makaronat pra, fara speci djegës, majdanoz, krip, piper dhe fara susami. Edhe Anvisa që është duke në ndjekur tani dhe që i duke të pa mundur për ta realizuar këtë recet, ne i themi që është plotësisht e mundur për ta gatuar. Plotësisht e përshtatshme për çdo lloj shije. Nëse çfarë shkon në recetën tonë, pra, çdo produkt ka zëvendësim. Çfarë janë? Perimet këtu janë që ne i kemi të gjitha. Noodlesin, ne noodlesin e zëvendësojmë me spagetin e hollë fare. Me të hollin. Po, me spagetin e hollë. Thjesht nuk e thyejmë atë spaget. Nëse ne nuk duam sojën, shumë mirë, ne e zëvendësojmë me limon dhe pak aceto balsamike. Aceto balsamike ne kemi. Nëse ne nuk e kemi, shumë mirë. Speci djegës me uthullën e mollës ose të rrushit, shkon jashtë mase. E kuptova. Ky është zëvendësimi. Ky është zëvendësimi. Nëse duket pak më e vështirë për familjen tuaj të realizoni këtë recetë, nëse nuk i keni nuza dhe njërë, makaronat e spagetit të hollat fare, në vënd të aqetos, zëvendësimin që tha Albana. Dhe kjo është recetë që mund të gatuaj kushdo. Ja, pra, këtu ku unë kam... Qëfar ndosa, ty qëfar... Unë këtu kam ndosa, vendosa qepën, hudrën, gjingjerin, i vendosa bashkë. Kam shtuar ujin. Ku kam kripën, normalisht kam pak sheqer. Po. Dhe nëse doni ju jashtoni ose jo, në recetën originale, të pa transformuar sheqeri është.
për ato të rinj, qoftë në ndjekin çfarë, shumë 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 mirë është sheqeri palmës ose sheqeri kaf. Gjingjeri normalisht që duhet të jetë i bluar në jo në fetza. Gjingjeri duhet të jetë në rende, sikurse edhe hudhra. Un hudhrën sot për arsye kam vendosur në pluhur. Pra, un në gatimin tim sot e kam vendosur pak më të fortë. Çfarë kam? Soja. Do të shtoj. Të marr një val ndërkohë. Noodlesin. Sepse nëse unë kam shumë të zier, çfarë më ndodh? Më ndodh që kur të shtoj deprimet e tjera, mua do të ato do të këputen, do të zbuten aq shumë, se nuk ka nevojë të qëndrojmë, vetëm në një vlim të pak sekondshe, asnjë minutshe, do të jetë gati. Çfarë? Do të shtoj bizelet. Pra, teksa unë derisa unë them që do shtoj këtë, do shtoj atë, normalisht është bërë shpërbërja e noodlesit. Bizelet. Bizelet tash unë, bizelet bashkë. Bizelet jo dhe brokole dhe lule lakër nga një boqe të vogël gjithashtu. Vjojmë me spinaqin. Ja, tani filloj edhe, është më e butë për të shkuar, për të kaluar, për të depërtuar, ja. Po këtë sheqerin për çfarë kemi këtu? Unë shtova sheqerin. Edhe? Unë shtova sheqerin. Shumë shumë mirë. Për aciditetin. Shkon, çfarë shkon? Shkon goxha, shkon dhe me koncentratin e pulës, si recetë, si recetë, shkon dhe me koncentratin e pulës. Nëse ne duam, çfarë? Noodlesin ose noodlesin tjetër, unë kam shtuar këtë noodlesin e holl, paketimin e vogël, por nëse ne duam noodlesin tjetër, çfarë? Shumë shumë e mund ta zijem si puna e makaronave tona që kemi. E lëm duke shtuar vaj dhe ajo nuk vaj bën që mos ketë ngjitjen, mos ketë ngjitjen. Këtu un kam. Një sekond Niki, këtu un kam spinaqin. Spinaqin. Ne kishim një dorë spinaq të ngrirje. Një dorë spinaq që më tepër kam bishta. Ja. Asgjë tjetër sepse mua nuk më duhet të jetë uniform i prerë. Thjesht me thikën e kuzhinës që un kam, bëj këtë ndërhyrje ose krasitje. Nuk i lë absolutisht asnjë lloj bishti, bimësh, aromatike, perimesh, ti shkojnë dëm. Mua më pëlqen riciklimi në kuzhinë. Dhe përderisa ne jetojmë në kohë të vështira, që në çfarë lloj kohë që të ketë qenë, për popullin gjithmonë ka qenë kohë. Po le të kryejmë shi edhe duke ricikluar, pse jo? Pra, ja do t'i lëmë të zihen tani, ndërkohë që ajo zihen, do të sjellim edhe tavën e dheut. Po normalisht do të shtoj sojën. Dhe po të duam, dhe po të duam çfarë? Po të duam çfarë? Si themi, me limonin. Me limonin që Niki ta dje nuk i ushtroj fort, po i ushtroj me çka më të sepse s'kam inat. Kjo është kaminate, kjo është problemi. Por doni që po ta lë ty. Mund të bëhet edhe pa. Sepse puna jote ti e bën shumë shumë më mirë. Pa e vendosur në tryezë, thjesht duke bërë një lloj masazhimi të tillë. Ja, që e kalojmë. Që të shtrydhen një lëngjet, brëndësit e saj dhe përdëro. Ne e përdorim edhe kështu si kërështë. Edhe pas. Pa. Dhe... Ja. Kryem një kanal ku lëngu do të dali tani. Do të edhe shtë një të plot? Pa tjetër. Do të shtoj majdanozin, si kurse dhe karotat, për të treguar këtë fije në hollë që ne... Do tani në po, fund? Po, pa tjetër. Kë ka qënë, ka qëlluar një limon shumë i fort. Kokë fort? Unë them që bëjmë atë shtrydhjen tradicionale. A, bravo. Mirë Albano? Kur të ro? Të delë më shumë lëngë me këtë shtrydhje. Shikon? Normalisht, shumë i fort. Hapja e gishtave për të qëndruar aq sa duhet për të qëndruar bërthama. Po, merr edhe gjysmën tjetër. Dhe urdhëro gjysmën tjetër që ti ta kesh përduar. Është shumë e mirë edhe përduar për tojnë, për timin e thonjve. Patjetër. Asnjë gjë nuk na shkon dëm, nuk i hedhim as lëkurën. Për çfarë? Përdorim edhe për pastrim të sipërfaqeve të ndryshme. Shi limoni ka shumë përdorime. Sidomos, duart e kuzhinierit duhet të jenë pak të trajtuara. Pse? Sepse janë është pjesa më e penalizuar e njeriu të për profesorin e kuzhinierit. Po. Prandaj duhet gjithmonë një trajtim i mirë me limonin. Absolutely. Ja, pra shiku un kam. Është një supë e kthjellët. Po, është një supë e kthjellët. Është një supë buljon që lëngu gjithmonë duket më i veçuar. Po. Më i veçuar. Ja. Ku un të ke mundsinë të shtoj
longun a orizit. Tu ke dhe farat e sushanit, dhe ku i largojmë, apo? Dhe që fashkje lëshojnë, jo, ma më duhen të gjitha, nuk i po largojnë, nuk i largoj. Pak fare më duhet speci, dhe në fund fare, dhe i kam larguar, dhe në fund fare mua më duhet farat e sushanit. Pa. Pra, çfarë? Mblesazi, çfarë po gatuajmë për anvisat? Një supe veçantë, ndoshta nuk është e familiarizuar anvisa që po na ndjek tani në ekran me këtë lloj supe, por po ju themi që ka një shije shumë të mirë dhe ka të integruara perimet. Shumë të veçantë. Perimet që ne i gjejmë në treg. Të veçantë ka nudulsat, një lloj makaroni tjetër që edhe pse nuk është se i përket kuzhinës ton tradicionale, ne mund t'i ndësojmë shumë, po edhe i përdorin shumë disa familjeve, mund t'i ndësojmë sigurisht me spagetin e hollë, me spagetin e hollë që është afërsisht si puna e fides, jo me makarona fides, sepse, jo sepse nuk shkon asgjë, gjithçka shkon, po të duam ne gjithçka shkon, çdo lloj makaroni shkon. Por edhe ka kështu edhe është me këndshme. Por kjo duhet është pak më ndryshe, sepse nëse ne duam të shkojmë pasaj në originalitet, normalisht që përdoret vaj i kokosit, janë shumë ingrediente të tjerë që unë i kam paksuar, i kam thjeshtuar dhe kam vendosur këto, që çdo anvis mund ta bëj më së miri. Pra vajin e kokosit ne e kemi sjell me vajin e ullirit, nudulsat ne i kalojmë me spagetin e hollë fare. Soja, ne kemi limonin bashkë me aceton balsamike, ose nëse nuk e kemi aceton balsamike, me uthullën e rushit. Pra, uthulla e erët. Duke i shtuar dhe pakë sheqer, sheqeri bashkë me specin djeks dhe limonin të japin atë shijen e sojës. Sidomos sheqeri, sheqeri ul aciditetin e... Dhe kujdojnë një loj neutralizimi dhe ekuilibrimi. Ja, do të lëmë dhe pak të zi, unë po sjell tavën. Pa tjetër, ti sjell tavën edhe unë. Bëjmë dhe përmbledhjen e recetës. Ja sa e duhur është kjo supë. Sa që doje besoj tavën të merrte këtë ngjyrë, e ta afroj aty. Besoj është ngjyra që ti Albana kërkove, sa të forcohet pak se të marrë një ngjyrë të kuqërend dhe ne aq e lam në furrë për t'u përgatitur, duket shumë e mirë, shumë e shishme. Sigurisht që e ftohtë do të ishte më mirë të shërbeheshe. Okay. Pra, një sekundë, se këto ne nuk na ndihmojnë, po. Sepse është, po, çfarë do të sjell? Ja, pra. Vetëm lëngun tani unë këtu. Se the që është një lëng buljon, si një është lëng... është lëng i këthjellët, që... I veçuar. Është mirë që ta nisnim ditën për shumë me një supë të tillë dhe pastaj të vijonim të degustojmë dhe të shijonim edhe recetat e tjera. Ndërkohë, do të bëj një përmbledhje tani të supës? Patjetër që po, patjetër që po. Të tjera ti përmblodha. E kam për detyrë t'ja t'ja u përmend her pas here t'ja u përsërit anvisave. Ja ku është supa e servirur e përfunduar. Bëjmë leximin e përbërësve, një lukë supe qep të grirë, një thelpi hudhër, gjysmë luge çaji ginger të freskët, 3-4 bohçe brokoli, po aq pra 3-4 lule lakër, një dorë spinaq, një karot, një lukë gjelle vaj ulliri, një lukë gjelle soja, 200 gram noodles, fara speci djegës, majdanos, krip, piperizi, fara susami. Në rritin ton, në kanalin ton në YouTube, do t'a gjeni me këtë emër, supë me perime dhe nudës. Në fund fare... Pra, dhe në fund fare, ne shtojmë... Farat e susamit. E susamit.